Mirëmëngjes, mirë se vini në Vila 24, uroj të keni një ditë të bukur, diellore edhe sot. Përshëndetemi së bashku nga këndi i kuzhinës, me Idën Duarart, që i ka bërë gati për bërësit që i nevojiten për të sjellë tek ju recetat më të mira që i përgatisni shumë shpejt në shtëpi dhe pa dyshim në maksimumin e shijes dhe të servirura në mënyrë perfekte. Në maksimumin e shijes dhe në maksimumin e kohës. Shumë të shpejta. Në maksimumin e shijes, në minimumin e kohës. Minimumin e kohës, po, nga trova. Atëherë, sot kam qarë pak që në mëngjes. Se? Se, qepa. Ke grirë qep. Qepa, qepa. Ishte shumë djekse. Edhe do të përgatisim një recet e cila është pul me oriz, me perime, të skuqura në tigan, do t'i shtojmë edhe vezë. T'ju a them për bërësit me njëherë për recetën e parë, që të vazhdojmë pastaj dhe ta përgatisim. Do ta duhet. Po, zonjat edhe i kanë të gjithë përbërësit në shtëpinë. Po, është sot janë duke menduar çfarë të gatuaj për drekja, ku është alternativa më e mirë që ju vjen. Ne duam shumë në shtëpi orizin, pulën, kombinim perfekt, por si do ta sjell Ida, cila është prekja që ajo jep, e shikni me vëmendje dhe përgatisni në shtëpinë tuaj. Më kërkua një recetë me këtë orizin tip tajlandez, po jo edhe tajlandez, sepse nuk jam as specialiste asaj kuzhine, nuk jam as shefi që të di ato rregulla tamam, por di t'ua sjell, t'ju sjell një recetë shumë të shijshme me përbërës të cilat i gjeni në kuzhinë dhe i gjeni dhe në dyqanet në Ranci. Dhe do t'na duhet një gjoks pule, të cilin nuk e kemi në dyqanet në Ranci, por që e gjeni në dyqanin e mishit, të cilin e kemi bërë në kubik. Do t'na duhet një karot, unë e kam në fakt verdh karotën, se i marë ngjyra ngjyrave. Po, dhe bën shumë mirë. Një karot, një spec të kuq, një qep, qep të bardhë ose qep të kuqe, kjo imja ishte, si që të thash, djegëse shumë. Do t'na duhet një lugë e vogël me vaj susami. Vajin e susamit e gjeni në dyqanin e Ranci dhe dy lugë me salë soja. Gjithashtu kam marrë dhe orizin medium, do t'na duhet një gotë oriz, 200 gram, afërsisht një gotë, e masti me sytë të cilin do t'a shplajmë dhe do t'a kalojmë në zjerje për, do më thënë sa të zjerët me dy fishin e ujt, nuk ka asë një vështirësi. Po, edhe të veçantë në këtë rast. Thjesht do t'a shplajmë në mënyrë që t'i heqë amidonin e tepërt dhe mos të qullet, sepse nuk e dua të qullet, e dua kokriza. Gjithashtu për këtë recetë mund të përdorni edhe orizin bazmati. Dhe ai shkon shumë, por edhe orizi që keni në shtëpi shton, sepse jep edhe një shije më të plot, duke qenë se bazmati e kam pak më të rafinuar, shijen më të hot. Kam këtu gjoksin e pulës, të cilin e kam bërë kubik. Ja, atë isha duke prerë, relativisht të vegjël, në mënyrë që një copë bashkë me orizin, në momentin që ne do të shijojmë, do të hamë, në një lugë të kaloj edhe një copë oriz, kaloj edhe perimet, kaloj edhe orizi, edhe një copë pulë. Të gjitha shijet. Tani unë po e heq pak, sa të laj pak duart se i kam pis nga pula dhe do të vi këtu për të bërë marinimin. Në bukur, ndërko, ishojmë grafikisht të gjithë përbërësit që nevojitem për të përgatitur orizi skuqur me mish pulje dhe perime. Një gjoks pulle, 200 gram oriz, një karot, një qep, një spec të kuq, një lugë e vogël me vaj susami, dy lugë salt soje, një lugë sheqer kaf, 4 lugë vaj ulliri, një kokër vez dhe kripa. Këta janë të gjithë përbërësit, Ida ua prezentoj edhe pak më herë duke u treguar edhe radhen e punës që do të ndjek. Dhe tani do të keni mundësinë që ta shikni hap pas hapi se si ta përgatisni këtë recetë në shtëpi. Atëherë, salca e sojës është e kripur. Kjo është engas për këtë recetë, është stir fry, do më thënë që përdoret për perimet, kur ne i skuqim që ashtën perimeve, japin edhe shijen e sojës, i japin edhe atë kripën. Do më thënë, nuk ka nevoj që ne t'i shtojmë kripë, sëpse bëhet të mjaftueshëm me salcën e sojës. Është fantastike, qoftë edhe perimet kur i skuqni, i shtoni pak salcësoje, dhe pa oriz, por dhe me një oriz, edhe pa fileto pule. Nëse nuk e keni fileton e pules, edhe do një të përgatisni perimet në këtë mënyrë, do t'ishte një ide shumë e mirë për të shtuar më te për shije. Vaj susamit është fantastik, ka një aromë super edhe ka edhe veti plot për shëndetin. E vërtet. Janë të dyja dhe vërti. Susami është ndër ato super ushqime, të cilat ne kemi prezentuar vazhdimisht, kemi treguar edhe vlerat, sot do të kemi edhe një takim me nutricionisten Hyrida Basha, e cilja na pasuron me informacione përsa i përket produkteve që ne vendosim në tryezën tonë, ne sjellim përmes temave që na shërbejnë çdo ditë.
Do të ndalemi, do t'i kërkoj juridës të ndalemi një ditë pikërisht tek vlerat e vajzës të Susamit. Atëherë, këtu kam shtuar edhe një lugë me sheqer kafë. Nuk përdorim sheqer të bardhë, përdorim sheqer kafë që gjejmë një larmishmëri tek dyqanet në Ranzi. Ne trazojmë pak dhe do të shtojmë mishin e pulës këtu në mënyrë që të marinohet. Më pas do ta kalojmë tek perimet të cilat do t'i skuqim për pak. Bukur. Ne marrim mishin e pulës. Përsho edhe përbërësit që janë anën tjetër. Po. E shtojmë këtu. Kuptoj se do të gatuajmë qiqëra. Edhe qiqërat, po. Atëherë. Megjithatë të fokusohemi në pjesën e parë. Sa të kalojmë në skuqje. Të mos ta shpërqendrojmë vëmendjen. Kemi dhe një vezë. Zakonisht orizi i skuqur në gatimet aziatike ka edhe vezën e skuqur. Një vezë të cilën e rrajmë, e kalojmë në tigan dhe e trazojmë. Që ajo të bëhet copsa-copsa dhe më pas e shtojmë të orizit, del shumë shumë mirë. Por, nëse nuk doni dhe nuk jashtoni, po ju them që ju mund të alternoni këtë recet, pavarësisht për bërëzve që unë kam vendosur, mund të alternoni si të doni. I gjithë mishi i pulës është bërë bashk me salcën, soja, vajin e susamit dhe sheqerin, kafë dhe po e lë këtu që të marinohet. Pra ka një balancë perfekte deri në këto momente kjo recetë ku kombinon të kripurën me të ëmblën. Ju duhet keni parasysh sasinë e salcës së sojës që përdorni, por edhe të sheqerit gjithashtu që të ruani raportin. Perfekt, po? Atëherë, po marr pak vaj ulliri. Jo, ti vazhdo folë, se unë po të dëgjoj, nuk ka problem, nuk kisha gjë për të tënë. Jo, vëmendja tani duhet jetë pikërisht tek receta dhe te hapat e saj, kështu që do të vazhdoj me skuqjen e kësaj qepës djegëse, këtu, dhe perimet të cilat i kam bërë në shkopinjë. Pra në rast në konkret, kemi karotën dhe specin e kuqë. Gjithashtu mund të shtojmë edhe bizele, mund të shtojmë edhe mister, si pas të shirës. Këto janë përbërësit më minimal për këtë recetë. Dhe do të vazhdojmë me zjerjen e orizit, si që thamë, do të shplajmë në mënyrë që ti largojmë amidonin e tepërt. E drejtë. Vendos pak tu. Ta hapak vënd që të hap orizin, si thua ti Bruna, unë kam qef ti hap gjërat. Kam qef ti hap gjërat live. I dhe si për që në surpriza live edhe nuk ki para përgatit disa prej produkteve, por dëshiron që ja kështu së bashku, ju të shikni edhe se si janë të ambalazhuara, prakticitetin që kanë disa prej produkteve, sepse kanë edhe lehtësinë që nuk të duhet i kalosh në end tjetër pasi i hap, sepse janë të organizuara shumë mirë dhe kjo zakonisht është pjesë e produkteve të cilat i gjeni nga kompania Neranzi. Ky është oriz medium, paka shumë kaq është një goca, po shtoj unë këtu dhe do ta vendos në e mbyllni dhe e lini me paketim në dollap. Paketimet katrore me kutinë e kartonit janë shumë praktike dhe qëndrojnë në dollap, nuk bien, nuk ka nevojë të vendosim një anë tjetër. Mundësia dhe probabiliteti që të ndodhin incidente është shumë i vogël. Ida po shpëlan në këto momente edhe orizin, që të zgjehet e të gatuhet edhe orizi, për pjesën e perimeve ju po e shikni, po skuqet qepa e kuqe, më pas do të shtojmë specin e kuqë karotën dhe kemi lënë të marinohet fileto e pulës me salcë soje me sheqer kaf. Erda Bruna. Po. Këto ishin të gjithë përbërësit për recetën e parë, ndërko, kur të rikthehemi pas hapësirës publicitare, do të sugjerojmë e do të propozojmë për ju edhe një tjetër recetë, e cila vlen për drekë gjithashtu e prezantojmë pa tjetër. Atëherë, këtu të qepa, që po skuqet, e kam qëtë e shtata, nga nënta të shtata, do të shtoj edhe karotën dhe specin e kuqet të skuqen, dhe më pas do të shtoj mishin e pulës. Pasi të gatuhet edhe orizi, do të shtoj edhe orizin aty që të skuqen bashkë, dhe në fund do të shtoj edhe vezën e rahur. Është shumë e thjesht, por është ka një shije fantastike të veçantë. Dhe nga ana tjetër do të bëjmë edhe recetën me qishra për të gjithë dembelët. Për të gjithë dembelët që nuk duan t'i zgjejnë qishrat, pavarësisht se në dyqanet në Ranzi i gjeni dhe të paketuara, dhe mund t'i merrni t'i vendosni një natë përpara në ujë apo të bëni si unë që i vendosni tenxhere presioni edhe për
20 minuta i kam gati. Megjithatë, jo gjithmonë kemi kohën po, në dispozicion dhe për kemi me kanaçe gati alternativa të ndryshme siç janë në rastin konkret qiqrat të zjera të gatuara dhe ju vijoni me pjesën tjetër të përgatitjes së recetës. Është bruna 480 gram të gatuara, pra keni gjysmën e kilogramit të qiqrave të gatuara dhe çfarë mund të bëni me to? Do të bëni këtë recetën e veçantë që do ju jap unë që do t'ju duhet. Që mund ta përdorni dhe si sallatë, domethënë jo sallatë ftohtë, po si një gjell të ftohtë, sepse ka salcën e tahinit dhe lëngun e portokallit, por mund ta bëni edhe si në formën e gjellës dhe të keni parasysh që qishrat i kanë shumë qejf agrumet. Shkojnë shumë qishrat me agrumet, prandaj po ua sjell me portokall. Do ta provoni, do ta shikoni sot dhe do ta provoni jam e sigurt në shtëpi tuaja. Gjithashtu me atë kanaçën mund bëni edhe humus. Humus me qishra. Pikërisht, por është, po, shumë e gjatë lista e recetave që mund të përgatiten me qiqra, vazhdimisht Ida do t'i sjell në vëmendjen tuaj. Një shije fantastike, kjo që Ida na sjell në vëmendje sot, kombinimi me portokallin duket shumë interesant. Sezonin e kaluar, Ida na ka propozuar të përgatisim qiqrat në shtëpi edhe me limon dhe është receta më e mirë e qiqrave që mund të gatuani në shtëpi. Jam e sigurt se e tillë do të jetë edhe receta që do të sjellim në vëmendje sot. Atëherë Ida, do të shtoj edhe fileton e pulës të marinuar dhe ne do ta lëmë në këtë pikë recetën e parë. Do të shkojmë në një hapësirë publicitare dhe kur të rikthehemi do të keni mundësinë që të shihni hapës hapi gjithçka sa do të ndodh me të dyja recetat e shijshme që propozojmë sot. Shkojmë më një herë në shtëpinë e Rehatis në Komodita Home me propozimet më të mira me çmimet më të lëvërdishme, gjithçka që ju duhet për shtëpinë tuaj e gjeni padyshim në Komodita Home. Në kuzhinën e Vila 24 me rubrikën e përditshme çfarë ka për drek. Dy propozime të shkëlqyera të shishme vinë sot nga Ida. I gatuani paralelisht me ne sepse ishin të lehta. Pra siç e prezantoi dhe Ida në fillim, në minimumin e kohës do të merrni maksimumin e shijes dhe të vlerave. Atëherë, jemi duke bërë një recetë me qiqra shumë të thjeshtë. Receta e dytë. Receta e dytë do kalojmë në fund tek receta e parë që ta përfundojmë ndërkohë që do gatuhet e dyta. Atëherë kemi këtu 300 gram qishra të cilat tash janë tamam për dëmbelët. Në kush nuk do të zije qishra, shko në dyqanin e Ranzi, është paketimin 500 gram qishra të gatshëm dhe mund të bëni me një paketim bëni 2-3 receta. Të gatuani këtë nuk mund ta quaj gjell, por edhe mund të hyjë edhe te mesoret që vendosin tavolinë dhe shijojnë të gjithë. Sepse duhet ta shijojnë të gjithë, dhe për faktin që ka dhe lëngun e portokallit edhe shumë ëmbëlsi e portokallit bie pak rënd, le të themi, kur ne e shijojmë. Kështu që jo dhaj shumë, më pak se sa një pjatë, se sa një racion. Kjo recetë, kam dy portokaj të... Të shtrydhur. Shiko të shtrydhur, po, ja ta pak me hedhur shërë. Ja, këto janë ato episodet që unë... I themi dhe s'ti evitoj në transmitim, por jo, Ida do t'i prezentoj produktet për është, ju, ashtu është si janë, pra, është do t'i hap në transmitim dhe në këtë rast është tahini. Kemi tahini, që është pasta e susamit, po, dhe do t'i shtoj 4 lugë tahini. Tu, që është shumë interesante, tahini mund t'a përgatisni edhe vetë, por, si që Ida thot, në qofë se nuk keni... kohën në dispozicion, atëherë i gjeni të përgatitura të ambalazhuara në një nga dyqanet ku gjenden produktet në Ranci. Do të ta them Bruna që është pak e vështirë për ta përgatitur tahinin, sepse pikë së pari duhet të kesh një mikser shumë të mirë, duhet një sasi susami dhe siç e bën pastën fabrika, po, siç e bën pastën fabrika, nuk e bëjmë dot ne. Edhe ua them sepse kam përgatitur. Siç e bën fabrika, jo. Ne në arim deri në një farë kremoziteti, por jo ndo një kremozitet shumë mirë. Pra si këtë shohim, po, në këtë trajt që e shohim të realizuar. Tu kam lëngun e portokallit, kam edhe lugët që shtova me pastën e susamit. Po, do të atrazoj. Ma jep mua lugën? Ja, të mbajmë këtu se mos na duhet. Dhe e trazojmë dhe do t'ja shtojmë susamit dhe do t'a lëmë që të gatuhet. Do t'ja shtojmë qiqrave në këtë susamit, moment. Susamit, qiqrave, po më fal. Pra susamin ja shtojmë qiqrave. Pastën e susamit e shtojmë tek qiqrat. Dhe shikojmë çfarë kombinimi shije.
bëhet kremos, do t'a lëm që të gatuhet. Treshi është shumë interesante, ajo e qiqrave, e portokallit, e portokallit dhe e takimit. Shumë originale. Do të shtojmë edhe pak. Sa filloj të nxehet pak tigani se e kisha hequr, kam piper dhe në fund do t'i shtojmë edhe majdanoz të freskët për ta servirur. Edhe piperin. Faktaj për bërësit. Po. Recetë më të shpejtë dhe më të thjeshtë, nuk besoj se do të gatuani ndonjëherë në shtëpinë tuaj. Qiqra, portokall, pas susami, pak piper, pak krip, edhe është gati. Ja, pse mbajta lugën. Qiqrat janë të gatuara paraprakisht, kështu që nuk do duhet shumë kohë. Edhe lugën gati për të shërbyer. Ndërkohë shohim grafikin, po se kishte ngel pak susam. Aha. Që ta tretësh mirë. Ta tresi mirë. Bukur. Do t'i lëm të gatuhen 10 minuta, jo më shumë, bashk, mund t'i shtojmë edhe pak ujë nëse dua më të lëngshme, por në këtë trajt e kemi perfekte. Sa të bashkojnë pak shijet që nga zierja e portokallit dhe salcës e susamit, lëngut të depërtoj brënda në qishra dhe të bëhen bashk shijet. Në temperatur të ullët? Në temperatur e ke vendosur. Të ullët, po, temperatur të ullët, më duhet pak edhe grirëse, sa të marrë pak grirësen që të shtoj pak lëkur portokalli. Dakord, edhe kështu në këtë mënyrë, thuaj se kemi finalizuar dhe është gati për të shërbyer receta e shpejt që Ida ju solli në vëmendje sot. Ja, kështu. Ju i shihni edhe të gjithë përbërësit, janë të listuar aty, por si që pat, ishte shumë e lehtë, shumë e thjeshtë. Edhe në qoftë se qiqrat nuk i keni në këtë formë, pra doni që t'i përgatisni vetë, i gjeni të ambalazhuara në një nga dyqanet në Ranzi, dhe pasi të jenë qiqrat e zjera, pjesa tjetër ishte kombinim i produkteve dhe pas 10 minutash do t'a keni gati recetën për t'a shërbyer. Nga ana tjetër, një recetë që e duam shumë, është fileto e pulës me perime, me oriz, por e sjell në trajtën dhe në formën si e shijojnë tajlandezët. Edhe pse Ida thot nuk e ndjek me përpikmëri recetën tajlandeze, pra i ka dhënë atë prekjen e një zonje që e pëlqen kuzhinën edhe i studion recetat, por i sjell në mënyrën më të lehtë, më të thjeshtë, në minimumin e kohës, por që shija të jetë gjithashtu perfekte. Për avisa tona, sigurisht. Po, po. Atëherë, ja, edhe pak do t'a lë dhe do t'a servirim. Bukur. Ndërkohë nga ana tjetër, Bruna, do të marrë më falë, ja, sa të marrë një pirun, për të rrahur pak vezën këtu. Pra, veza është vetëm një produkt përbërës që ende ne nuk e kemi shtuar në tigan. E rrahim vezën. Dhe e shtojmë në tigan, e kam gati, ja, të rrisë edhe temperaturën, se i kisha lënë. Në një tigan të vogël. Po, ja, kështu, dhe të ta kalojmë në tigan për të skuqur, por për para, kemi për gati. Kujtojmë edhe njëherë se të shfar ka ndodhur deri tani, Ida? Atëherë, mishin e pulës e prem në copëza të vogla, dhe e lam të marinohet në dy lukë salsoje. Një lukë të vogël me vaj susami dhe një lukë me sheqer kafë. Ndërkohë, skuqim në vaj ulliri një qep të prerë në kubik, një karot të prerë në shkopin të hollë dhe një spec të kuq të prerë në shkopin edhe atë. Pas i skuqim, shtova edhe mishin e pulës që ishte marinuar, rreth 30 minuta dhe ndërkohë zjeva orizin të cilin e shplava mirë që t'i hiqja amidonin e tepërt. Që të dali dhe orizi, kokriza, kokriza. Orizi Ani, është gati? Po, këtu salsa. Do të shtoj orizin që shikojmë është i gjithi kokra-kokra, i shkrifët, shtojmë sa oriz të duam ne, ja, unë po shtoj kaq, mjafton, dhe do të atrazoj. Të bëhet bashkë e gjithë masa? Të bëhet bashkë e gjithë masa, do të shtojmë edhe pa krip, kështu që do të më kalosh pa kripën, Bruna. Ja dhe kripa në mulli. Ja. Edhe pse tham në këtë rast me recetën duhet të bëni kujdes me sasinë e kripës që shkoni, që shtoni për shkak të salcës së sojës, sepse ajo ka krip vetë. Mund t'i shtoni edhe më shumë salcë soje nëse keni dëshirë. Unë personalisht e preferoj me shumë salcë soje. Më pëlqen shumë shija e salcës së sojës. Dhe këtu në tigan tani nuk ka ndonjë gjë të veçantë.
Thjesht vezën që e rraha, po e skuq. Ja, në këtë formë. Ja, në këtë formë, kështu, duke e trazuar, vazhdimisht. Derisa të gatuhet. Derisa të gatuhet. Por, ja, të bëhet në copza. Po, në copza. Edhe kur ta shtoni te orizi, gjithashtu ajo. Bruna të lutem, do të më tepër. Pak ose ma hiq fare tiganin që andej. Dakord. Ja. Ja. Vezën e fika. Dhe do t'ja shtoj orizit dhe do t'a gatuaj bashkë me të. Besoj edhe ja, pak sekonda do të duhet. Pak sa të bëhet lidhja e të gjithë përbërësve. Dhe është gati për të shërbyer. Të dyja recetat janë gati për të prezantuar. Ju do të keni mundësinë që t'i shihni edhe përmes një fotoje shoqëruese në kanalin tonë në YouTube, Villa 24. Aty i ktheheni, riktheheni të gjitha recetave që ne gatuajmë çdo ditë në Villa 24, sa herë të dëshironin. Nëse përgatisni, gatuani një herë recetat që Ida ju sjell në vëmendje, ju propozon, jam e bindur se nuk do të ndaheni më prej këtyre recetave që sjellin risi edhe shije, por që në të njëjtën kohë gatuhen shumë thjesht, shumë lehtë dhe nuk kërkojnë që ju të jeni shef me yje, por prezantimi i pjatës do të jetë pikërisht si një shef me yje. Është gati? Po, është gati, do ta servirim. Ju thash mund të shtoni salsoje akoma nëse keni dëshirë. E kam gati po. Dhe do ta servir bukur në pjatë. Ja të heqe dhe këto këtu. A, më falë, harrova të shtoj diçka. Nëse keni, po, nëse keni dëshirë dhe e doni pak pikante, këtu në këtë rast do toja shumë pikante, Ida. Këtu është, është shumë pikante, në fakt, është pastë e speci të kuq, që është një pastë koreane, që e gjeni dhe këtë në dyqanet në Ranzi. Mund të marri një unë e kisha për gati. Aty ku gjeni produktet më originale, lugën, edhe më të veçanta. Pak, Ida, të lutem. Pak, se është shumë pikante. E shtoj këtu dhe do të më duhet që ta trazoj prapë. Po, që të përhapet. Edhe arova që të shtoj edhe kuminin, i cili jep një shije shumë të mirë. Mi gjitha të, si kundër t'i thua, këtu janë disa produkte që ju i shtoni në qofë se keni dëshirë, në qofë se doni që t'jetë pikante receta që përgatitet, më tepër pikante se sa thjesht me piperin e zi apo me piperin e kuq që mund t'i shtoni, atëria ku është alternativa enkas për të përgatitur këtë recetë, por edhe recetat e tjera të cilat janë kryesisht recetat aziatike, dhe kuminin gjithashtu që është një erës që ne e shtojmë gjithashtu si pas shkon shumë edhe po, shkon me mishin. Shkon me pulën, me mishin, ne kemi sjellë në receta të ndryshme si propozim i shkëlqyer i kësaj erëse, megjithatë mbetet në zgjedhjen dhe në dëshirën tuaj. Tani do ta servirim. Dhe do të servirim në fakt të dyja pjatat. Janë gati të dyja recetat për të prezantuar për ju. Dhe këtu ja ta fshi pak pjatën se kam qejf që qishra ti edhe servir, punët e shtëpisë ndërko. Qishra ti servir në pjatë me ngjyra. Po, atere Ida, ti merë kohën e mjaftueshme për t'i vendosur bukur, për të bërë edhe atë foton, e bukur, dhe ne kur të rikthehemi në pjesën tjetër në cilën do të bisedojmë me nutricionistën Hyrida Basha, i shohim edhe pjatat që ti ke realizuar. Dakord? Okej, okay, po. Ida, të them të lumshin duart, për këto dy pjata është pak. Ashtu, e? O, duken perfekte, të shishme, me ngjyra, me shumë vlera. Edhe të shpejta. Kjo ka rëndësi për të mos harxhuar shumë kohë në kuzhin, duke qenë se është akoma vapë tani edhe evitojnë në anvisat atë pjesën e kuzhinës. Unë jam gati me pirun. Po, po. Për t'i provuar, kështu që me zi po presë. Atëherë. Pjas ke punë. Unë duhet të vijoj, duhet kaloj në vendin tjetër të shtëpisë, megjithatë donim që t'i prezantonim të dyja recetat të finalizuara, sikundër ju e dini tashmë në rrjetet tona sociale, në kanalin tonë në YouTube, mund të klikoni dhe të shihni se si përgatiten hap pas hapi. Gjithashtu në Balkan Web keni mundësinë që ta shihni të shkruar e të përshkruar në detaje se cilën recetë që Ida gatua në Villa 24. Faleminderit Ida. Faleminderit dhe ty. Unë po vijoj atëherë në vendin tjetër. Mirupafshim nga unë. Ti shijoj, por mendoj edhe për ne të tjerët. Po, po. Vazhdim të mbar. Publicitet.